Do të fillojmë tani me ushtrime që kanë të bëjnë me veprimet me numrat deri në 10.000. Do të kemi këtu detyra nga më të ndryshmat që kanë të bëjnë me mbledhjen, pra zbritjen, shumëzimin dhe pjestimin e numrave deri në 10.000. Në detyrën e parë duhet të kryjmë këto njësime. 6.000 plus 2.000. Duke pas parasysh se kemi këtu 3 zero dhe këtu 3 zero, atëherë ne faktikisht 3 zerot do t'i përshkruajmë dhe në fund 6 plus 2, 8. Me një fjalë 6.000 plus 2.000, vetëm i mbledhim 6 plus 2, 8 dhe do t'i përshkruajmë 3 zero. Por tani këtu kemi 8.000 plus 200. 0 plus 0, 0. 0 plus 0, 0. Mande 0 plus 2, 2 dhe 8 që përshkruat. Pra 8.000 plus 200, 8.200. Tane këtu kemi 7.000 minus 5.000, si pas saj logike këtu do të shënojmë tani 2.000. E këtu 8.000 minus 600, duhet kemi kujdes. 0 minus 0, 0. 0 minus 0, 0. Mande këtu 0 minus 6 nuk mundemi, do të marim një hua, këtu do të nbesin 7.000-she, këtu do të bënë 10.000-she, 10 minus 6, 4, dhe në fund 7-she që mbeti këtu do të përshkruhet. Pra 7.400. Kemi tani detyrën 2, duke njësuar, plotësojmë. 6.000 plus 2.000, bëjnë 8.000, barasme, 5.000 plus sa tani bëjnë 8.000. Pra, duhet të shënojmë një numër këtu në mënyrë që ana e majtë e barazimit të jetë e barabartë me anën e djathtë e barazimit. Këtu patën 8.000, atëherë këtu do të shënojmë 3.000, sepse 5.000 plus 3.000 bëjnë 8.000. Tani këtu në anën e majtë e barazimit kemi 5.000, sepse 9.000 minus 4.000 bëjnë 5.000. Atëherë e pyesim veten, sa plus 3.000 bëjnë 5.000. Këtu do të shënojmë 2.000. Vazhdojmë mututje, këtu 3.000 plus 4.000, 7.000, atër 10.000 minus sa bëjnë 7.000, këtu do të shënojmë 3.000, me pastaj këtu 3.000 plus 2.000, 5.000, sa minus 2.000 bëjnë 5.000, këtu do të shënojmë 7.000. Sepse 7.000 minus 2.000 bëjmë 5.000. Kemi detyrën 3, plotësojmë duke shtuar numrin 600. Ja, pra këtu 2.400 plus 600 bëjnë 3.000. Mandej 3.000 plus 600, 3.600. Ju tani mund të pauzani videon, unë do t'i plotësoj në mënyrë më shpejt për të kursyer kohën. Ja, pra, gjithnjëherë kemi shtuar nga 600 dhe kemi fituar këto rezultate. Në fund 6.000 plus 600, 6.600. Në detyrën 4 kemi po ashtu të plotësojmë, mirë po tani duke zbritur numrin 400. Do të fillojmë këtu 8.000 minus 400, 7.600. Mande 7.600 minus 400, 7.200. Ju tani mund t'i llogarisni vetë duke pauzuar videon për të mos i shikuar drejt për drejt rezultatet, e unë do t'i qes me njëherë rezultatet komplet. Ja, pra janë të plotësuar gjitha, dhe në fund 5.600 minus 400, 5.200. Dhe në fund të këti prezantimi, kemi detyrën 5 për të vazhduar më pas me detyra tjera në prezantimet e rras. Numrat e dhe, pra këta 6 numra, shoqëroni me pikat përkatëse në boshtin numerik. Kemi numrat në boshtin numerik, pra kjo është boshtin numerik, nga 8.150 e deri në 8.250. Fillimisht kemi numrin 8.156. Ai numër në boshtin numerik gjendet ndërmjet 8.150 dhe 8.160 dhe pikërisht këtu do të bëjmë një shenjim ose një shigjet, pikërisht këtu gjendet numri për 8.156, më pas kemi numrin 8.163, ja pra këtu, për 8.160,
E këtu, pra 8.163, ja ku e kemi këtu, më pastaj, 8.218, 8.218, gjendet ndërmjet 8.210 dhe 8.220, pikërisht këtu. Pra, ky numër në boshtin numerik gjendet pikërisht këtu. Do të vazhdojmë tani me numra të tjerë. 8.196 gjendet pikërisht këtu, sepse gjendet ndërmjet 8.190 dhe 8.200. Ja pra këtu. Më pastaj 8.216. Këtu kemi 8.210, këtu kemi 8.220, këtu 8.215, e kjo është 8.216. Më pastaj 8.225 gjendet pikërisht ndërmjet 8.240 dhe 8.250, njëse i larguar nga këta dy numra, pra është numri 8.245. Në këtë mënyrë, pra, bëhet paraqitja e të gjithë numrave në boshtin numerik. Kemi tani detyrën 6 në kuadrat e ushtrimeve që kanë të bëjnë me veprimet me numrat deri në 10.000. Duhet të shkruajmë numrat nga 2.997 e deri në 3.003. Pra, shënojmë këtu 2.997, mandej 2.998, 2.999, më pas vjen numri 3.000, vazhdojmë 3.001, 3.002 dhe 3.003. Pra, kemi shënuar të gjithë numrat natyror nga 2.997 deri në 3.003. Në detyrën 7 janë dhënë numrat 2.780, 3.220 dhe 7.850. Duke ndjekur shembullin vijues, pra është fjala për këtë pjesën këtu, për numrin 4.580, pra, plotësoni fushat e zbrasta. Shohim se është shënuar një numër për 10 më i vogël dhe në anën e gjatë një numër për 10 më i madh se 4.580, pra është fjala për numrat 4.570 si paraardhës i këtij numri dhe për numrin 4.590 si pasardhës i këtij numri. Tani këtu, për 10 më pak, është numri 7.820. Në anën tjetër, numri që është për 10 më shumë se ky është 7.860. Më pastaj këtu, për 10 më pak se 2.780, është numri 2.770. Dhe këtu, për 10 më shumë është 2.790. Tani këtu, për 10 më pak se 3.220, është 3.210. Dhe për 10 më shumë është 3.230. Kemi tani detyrën 8, duke një sumuar plotësoni. Shohim fillimisht këtu se numri 9000 është fituar si shumë e këtyre dy numrave, pra 0 plus 0, 0, 0 plus 0, 0, 4 plus 6, 10, 0, 1 në mend, 6 plus 2, 8, edhe 1 në mend, 9. Tani këtu, 0 plus 0, 0, 0 plus 0, 0, 6 plus 8, 14, 4, e 1 në mend, dhe në fund, 2 plus 5, 7, edhe 1 në mend, 8. 8.400. Tani këtu 0 plus 0, 0, 0 plus 0, 0, 8 plus 2, 10, 0 e 1 në mend, dhe në fund 5 plus 3, 8 edhe 1 në mend, 9.
9000. Tani 0 plus 0, 0. 0 plus 0, 0. 2 plus 8, 10. 0 e 1 në mend. Dhe në fund 3 plus 1, 4 edhe 1 në mend. 5. 5000. Këtu poshtë tani, shojmë se janë zbitur këta dy numre dhe është fituar numri 3000. Të provojmë. 0 minus 0, 0. 0 minus 0, 0. 4 minus 4, 0. Dhe 9 minus 6, 3. Do të vazhdojmë t'i zbresim tani numrat tjerë këtu për të shënuar këtu në fushat e zbrazë të rezultatin, gjithsesi ndryshimin e tyre. 0 minus 0, 0. 0 minus 0, 0. 4 minus 6 nuk mundemi. Do të marrim këtu 1000 shehua. Këtu do të mbesim 5000 shehua, këtu do të bëjmë 14 qindëshe. 14 minus 6, 8. Dhe në fund 5 minus 4, 1. Pra 1800. Tani këtu 0 minus 0, 0. 0 minus 0, 0. Pastaj 6 minus 2, 4. Dhe në fund 4 minus 3, 1. Pastaj këtu 0 minus 0, 0. 0 minus 0, 0. 2 minus 8 nuk mundemi. Marim një mishe hua, këtu do të nëbesin 2 mishe, këtu do të bënë 12 qindëshe, 12 minus 8, 4, dhe në fund 2 minus 1, 1. Do të vazhdojmë tani me detyrën 9, kërkohet që njësohet shuma e këtyre 3 numrave të vendosur në shtyllë, 2 plus 5, 7, plus 6, 13, 3 e 10 që në mendë, 1 plus 3, 4, plus 7, 11, plus 2, 13, 3 e 1 në mend, 1 plus 5, 6, plus 4, 10, plus 8, 18, 8 e 1 në mishë në mend, 1 plus 1, 2, plus 2, 4, plus 4, 8. Pra shuma e këtyre 3 numrave është 8833. Dhe kënë sojmë të një këtë shumën tjetër, 8 plus 6, 14, plus 5, 19, 9 e 1 në mend, pra 1 10 që në mend, 1 plus 2, 3, plus 1, 4, plus 9, 13, 3 e 1 qindëshë në mend, të një, 1 plus 4, 5, plus 5, 10, plus 8, 18, 8 e 1 mishë në mend, pra 8 qindëshë i shënojmë e 1 mishë në mend, dhe në fund kemi shtyllën e mishëve 1 plus 3, 4, plus 2, 6, plus 1, 7. 7839. Në detyrën 10, tani kërkohet që të njësojmë dyshimin 8423 minus 2874. 3 minus 4 nuk mundemi, do të marrim këtu 1 10 hua, këtu do të mbetet 1 10, e 1 10 i ka 10 njëshe. Edhe 3 njëshe këtu, 13 njëshe. Dhe më thënë, 13 minus 4 tani, 9. Pasta e këtu, 1 minus 7 nuk mundemi, do të marim 100 shë hua, këtu do të mbetën 300 shë, këtu do të bënë 11 10 shë. 11 minus 7, 4. Pasta e 3 minus 8 nuk mundemi, do të marim 1000 shë hua, këtu do të mbesin 7000 shë, tu do të bënë 13 qindëshe, 13 minus 8, 5, dhe në fund 7 minus 2, 5. Pra 5529 është ndryshimi i këtyre dy numrave. Gjejmë ndryshimin tjetër, 5 minus 8 nuk mundemi, marim 1 10 që hua, këtu mbesi 1, këtu 15, 15 minus 8, 7, mandej 1 minus 3 nuk mundemi, marim 1 qindëshe hua, këtu mbesin 3 qindëshe, e duke e ditu se 1 qindëshe i ka 10 dhjeqe, edhe 1 dhjeqe këtu, po bëhen 11 dhjeqe. 11 minus 3, 8, mandej 3 minus 6 nuk mundemi, marim 1 mishe hua, këtu mbesin 5 mishe, të do të bëhen 13 qindëshe, 13 minus 6, 7, dhe në fund 5 minus 1, 4. Dhe më thënë, ndryshimi këtyre dy numrave është 4787.
Kemi tani detyrën 11 të njësojmë edhe në këtë mënyrë, pra kemi për të mbledhur numrat 2728 dhe 3167. Nëse këti numri ja shtojmë 2, bëhet 10 që e plot, pra 2750. Atëherë, këti tjetit do t'ja heqim 2 dhe të mbeten 3165. Pra dhe njerë, 2728, nëse ja shtojmë 2, fitojmë 10 që në plot, 2750. Ne e dim se shuma e dy numrave nuk ndryshon nëse njërit mbledhor ja shtojmë një numër dhe tjetit ja heqim po të njëjtin numër. Pra, shuma nuk do të ndryshoj. Me këtë edhe do të bindemi, ajde të shojmë tani, 8 plus 7, 15, 5 e 1 në mend, 1 plus 4, 5 plus 6, 11, 1 e 1 në mend, 7 plus 1, 8 e 1 në mend, 9, dhe në fond, 2 plus 3, 5. 5915, kur i mblodhëm këta numra drejt për drejt. Tani të shojmë këta numra që u fituan duke i ashtuar këti 2 dhe duke i ahequr këti tjetit 2, 0 plus 5, 5, 5 plus 6, 11, 1 e 1 në mend, 1 plus 7, 8 plus 1, 9, dhe në fond 2 plus 3, 5. Pra shumë është e njëjtë. Pra dhe njëherë kemi regullon, nëse njërit nga mbledhorët i ashtojmë një numër dhe tjetit i aheqim të njëjtin numër, atëherë shuma nuk do të ndryshoj, shojmë për sëri të mbledhën bejt për drejt, 7 plus 6, 13, 3 e 1 në mend, pastaj 1 plus 3, 4 plus 7, 11, 1 e 1 në mend, 1 plus 1, 2 plus 2, 4, dhe në fund 5 plus 3, 8. Pasi t'ja shtojmë 5137, 3, do të fitohet numri 5120, e këti pasi t'ja heqim 3, fitojmë numrin 3273. Ti mbledhim këta numra dhe do të shohim se do të fitojmë shumën e njëjtë, 0 plus 3, 3, pastaj 4 plus 7, 11, 1 e 1 në mend, 1 plus 1, 2 plus 2, 4, dhe në fund 5 plus 3, 8. Në detyrën 12 do të njësojmë vlerën e këtyre shprejeve. Duhet të kemi kujdes se shumëzimi ka përparësi ndaj zbritjes. Prandaj është gabim që të kryejmë një herë këtë zbritje pa kry shumëzimin. Pra një herë duhet kryet shumëzimi, kështu që ky numër pra 9215 do të përshkruhet. Pastaj kemi minus, do të kryejmë këtë shumëzim 4 herë 5 20 0 e 2 në mend. 4 herë 4, 16, edhe 2 në mend, 18, 8 e 1 në mend, 4 herë 7, 28, edhe 1 në mend, 29, 9 e 2 në mend, dhe në fund 4 herë 1, 4, edhe 2 në mend, 6. Dhe pasi të kryejmë këtë zbritje, fitojmë ndryshimin 2235. Tani kemi këtu 3227 herë 2, kryet shumëzimi 2 herë 7, 14, 4 e 1 në mend, 2 herë 4, 8 edhe 1 në mend, 9, mandej 2 herë 2, 4, dhe në fond 2 herë 3, 6. Pastaj përshkruajmë minus 4596, dhe pasi të kryem këtë zbritje, fitojmë dyshimin 1898. Po ju alëm juve që veti verifikani këtë rezultate, dhe në fund, për sëri do t'i apim për parësi shumëzimit, do të përshkruajmë 7254, minus, tani do të kryjmë shumëzimin 28 herë 36. Ja këtu, do të shumëzojmë fillimisht 6 herë 8, 28, 8, 4 mend, 6 herë 2, 12 edhe 4 mend, 16, pastaj këtu 3 herë 8, 24, do t'ikim për një shifër, për arsye që tashme i kemi sqaruar, 4 e 2 në mend, 3 herë 2, 6 edhe 2 në mend, 8. Do të kryejmë shumën tani, ku kemi 8, 6 plus 4, 10, 0 e 1 në mend, dhe në fund 1 plus 1, 2 plus 8, 10. Pra 1008 është
Prodhimi këtyre dy numrave, pra 1008 baras, dhe pasi të zbesim këta numra, fitojmë rezultatin 6226. Vazhdojmë me detyrën 13, njësani hersin dhe bëni provën. Kemi 7384 pjesëtuar për 4. 4 shenë 7 për mbarë, njëherë e 4, 4. Tani bëjmë zbritin këtu, 7 minus 4, 3. Ullim 3-shin, formohet numri 33. 4-shin e 33 për mbarë, 8 herë. 8 herë e 4, 32. Pastaj, 3 minus 2, 1. 3 minus 3, 0. 0 në këtu s'pëshonim fare. Tani ullim 8-shin, formohet numri 18. 4-shin e 18 për mbarë, 4 herë. 4 herë e 4, 16, pastaj 18 minus 16, 2, dhe në fund ulim 4-shin. 4-shin e 24 për mbarë 6 herë, 6 herë e 4, 24, dhe në fund 24 minus 24, 0. Tani, për provë, duhet të shumëzojmë 1826 herë 4 për të fituar numrin 7384. 4 herë 6 24, 4 herë 2 në mend, 4 herë 4 16 edhe 2 në mend, 18, 8 e 1 në mend, 4 herë 8 32 edhe 1 në mend, 33, 3 e 3 në mend, dhe në fund 4 herë 1, 4 edhe 3 në mend, 7. Ja pra kemi fituar numrin 7384, që të më tënë se e kemi zgjidhur detyrën sakt. Në gjithashtu edhe këtu tani do të gjejmë hersin dhe do të bëjmë provën më vonë. 9-shi në 7 nuk përmbahet, 9-shi në 71 përmbahet 7 herë, 7 herë 9, 63, kryejmë zbritjen, 1 minus 3 nuk mundemi, marim këtu një hua, këtu mbesim 6, këtu 11, 11 minus 3, 8, pastaj 6 minus 6, 0. 0 nuk përshënojmë këtu fare, tani ulim numrin 5, formohet numri 85, 985 përmbahet 9 herë, 9 herë 9, 81, pastaj 5 minus 1, 4, dhe në fund ulim 4-shin, 924 përmbahet 4 herë, 4 herë 9, 36, dhe në fund 4 minus 6, mundemi, marim një hua, këtu 3, këtu 14, 14 minus 6, 8, dhe 3 minus 3, 0, dhe më thënë mbetja 8. Për të bërë provën, tani, duhet të shumëzojmë 9 herë 794, plus mbetja 8, duhet që të fitojmë numrin 7154. Pra, nga tërë kjo shpej. Atër kemi 9 herë 4, 36, 6 e 3 në mend, 9 herë 9, 81 edhe 3 në mend, 84, 4 e 8 në mend, 9 herë 7, 63 edhe 8 në mend, 71. Tani kemi plus 8, dhe në fond tani kemi, baras, 6 plus 8, 14, 4 e 1 në mend, 1 plus 4, 5, dhe 71-shi do të përshkruhet. Dhe më thëmë, kemi fituar numrin 7154. Gjithë që edhe kërkoj që të fitanim në fund të numër, dhe më thëmë në bazë të provës, bindemi se e kemi zgjidhur sakt detyrën. Në detyrën 14, do të zgjidhim tani këto barazime. Kemi këtu 8 herë x baras me 7880. Do më thënë, duhet të zhvendosim këtë herë 8 në anën tjetër të barazimit. E dim se kur ndrohet anën, ndrohet veprimi, nga shumëzim tani do të bëhet pjesëtim. Pra x do të jetë i barabart me 7880
pjestuar për 8. Këtë pjestem, po ju ale juve që ta bëni në fletët tuaja, në fletore tuaja të ushtrimeve, e ju do të bindeni vetë sa do të dalë numri 985. Pra, zgjidhja e këtij barazimi është x barazë me 985. Tani këtu, kemi pjestuar për 6 në këtë barazim, i cili kur do të dalë në anën tjetër, pra pjestuar për 6, tani do të bëhet herë 6. Pra kemi 1254 herë 6. Përsëri këtu ju mund të verifikoheni se a do të na dalë kjo vlerë 7524. Pra zgjidhja e këtij barazimi është 7524. Kemi tani detyrën 15 të parafundit, sa përket ushtrimeve që kanë të bëjnë me veprimet me numra deri në 10.000. Në detyrën 15, duhet të zbulojmë rregullën dhe të plotësojmë drejt këndshat e zbraset. Atëherë shohim se këta numra shkojnë duke u rritur. Gjithsesi është një varg rritës i këtyre numrave. Nëse tani do të zbresim për shembull 2950 minus 1235, do të fitojmë dyshimin, provojeni edhe ju vetë, 1715. Po ashtu nëse zbresim tani 4665 minus 2950, do të shohim përsëri se ndryshimi është i njëjtë, 1715. Do të thonë distanca ndërmjet këtyre numrave është 1715. Numrat shkojnë duke u rritur nga 1715. Pra, këtu mund shënojmë plus 1715. Pra, numrat po shkojnë duke u rritur nga 1715. 1235 plus 1715 bëjnë 2950. Po ashtu, plus 1715, tani do ta fitojmë këtë numër, dhe këtu përsëri plus 1715, shohim se çfarë do të fitojmë. 5 plus 5 10, 0 e 1 në mend, 6 plus 1 7 plus 1 8, pastaj 6 plus 7 13, 3 e 1 në mend, dhe në fund 4 plus 1 5 plus 1 6. Pra numri i kërkuar është 6380. Gjithnjë duke u bazuar se ky varg është rritës dhe atë distanca ndërmjet numrave është konstante dhe atë është 1715. Shikojmë tani këtu, në bazë të kësaj rrëdhitjeje, shohim se përsëri kemi një varg rritës të numrave. Mjafton që t'i zbresim këta dy numra, pra 8024 minus 6324. Shohim çfarë do të fitojmë. 4 minus 4 0, 2 minus 2 0, 0 minus 3 nuk mundemi, do të marrim një hua këtu 7, këtu 10, 10 minus 3 7 dhe 7 minus 6 1. Domethënë këtu mund të shënojmë me që është varg rritës, domethënë do të konsiderojmë se numrat shtohen nga 1700 për fituar numrin tjetër të radhës. Pra 6324 plus 1700 fitojmë këtë numër. Tani, për të fituar këtë numër, ose 6324-shit ja heqim 1700, ose 2924-shit ja shtojmë 1700. Ne do të ja shtojmë tani këtij numri 1700 dhe të shohim çfarë do të fitojmë. 4 plus 0, 4, pastaj 2 plus 0, 2, 9 plus 7, 16, 6 e 1 në mend, dhe në fund 2 plus 1 në mend, 3 plus 1, 4. Pra, numri kërkuar është 4624.
Shikojnë tani këto, ky varg është zvogëlues, sepse numrat shkojnë duke u zvogëluar. Vetëm do të zbulojmë se për sa është distanca ndërmjet këtyre numrave, e cila sipas kësaj logjike duhet të jetë konstante. Pra distanca ose largësia duhet të jetë konstante ose e pandyshueshme. Tani do të zbresim 9654 minus 7896. Pasi të zbresim këta numra, fitojmë rezultatin 1758. Verifikojmë tani 7896 minus 6138. Të shohim se po e fitojmë distancën e njëjtë të pandyshueshme. Nëse i zbresim këta dy numra, fitojmë përsëri ndryshimin 1758. Do më thënë, numrat shkojnë duke u zvogluar për 1758. Tani kjo distancë do tjetë e pandyshueshme, vetëm se dallimi nga këto dy të parat, nga dy vargjet e para, është se ky varg është zvoglues, ndërkat që dy vargjet e para ishin vargje rritëse të numrave. Ndë më thënë, distanca është 1758. Dhe për ta zbuluar këtë numrin këtu se, qëfar numre do të shënojmë në këtë fushë të zbrazët, do të kryim tani këtë zbritje, ndë më thënë, 8-8, 0, pastaj 3-5 nuk mundemi, marim këtë një hua, këtë mbesin 0, këtu 13, 13-5, 8, pastaj 0-7 nuk mundemi, marim një mishe hua, këtu mbesim 5, këtu do të bën 10, 10-7, 3, dhe në fund 5-1, 4. Dhe më thënë, numri kërkuar është 4380. Në gjashëm do të veprojmë dhe këtu, shojmë në bas të radhitis e këtyre numrave se edhe ky varg është varg zvoglues. Dhe për ta gjetur distancën ndërmjet numrave, ne tani do të zbresim 4588 minus 2274. Do të gjejmë tani këtë ndryshim. Rezultati i këtij ndryshimi është 2314. Që në fakt ka të bëjë me distancën ndërmjet numrave në këtë varg zvogëlues. Atëherë, ne këtu do të shënojmë minus 2314. Distanca duhet të jetë konstante te vargu i numrave të radhitur në këtë mënyrë, të cilat shkojnë duke u zvogëluar për 2314. Atëherë, për ta fituar këtë numër këtu, ose 4588 që t'ja shtojmë 2314, ose 9216 që ja heqim 2314. Tani, do të zbresim këta dy numra dhe pasit të kryim këtë zbritje, fitojmë numrin 6902. Kemi tani detyrën 16 dhe të fundit, sa u përket ushtrimeve që kanë të bëjnë me veprimet me numrat deri në 10.000. Do të bëjmë tani njësimet e nevojshme për plotësuar fushat e zbrasta. Këtu kemi 627 herë 3. 3 herë 7, 21, 1 e 2 në mend, 3 herë 2, 6 dhe 2 në mend, 8, dhe në fond 3 herë 6, 18. Dhe më thënë, 1881. Tani kemi përshumëzuar me 4, 4 herë 1, 4, pastaj 4 herë 8, 32, 2 e 3 në mend, 4 herë 8, 32, edhe 3 në mend, 35, 5 e 3 në mend, dhe në fond 4 herë 1, 4 plus 3, 7. 7524 është rezultati përfundimtar i kësaj pjesës këtu. Tani do të bëjmë një analizë këtu,
sepse duhet shënon një numër këtu në mënyrë që kur shumëzohet me 4 të na jap numrin 9716. E si ta fitojmë këtë numër këtu? Shkojmë me procedurën e kondërt, që do më thënë se duhet të pjestojmë 9716 pjestuar me 4. Barës, 4 e 9 përmbahet 2 herë, 2 herë e 4, 8, pastaj 9 minus 8, 1, e ulim 700, 4 e 17 përmbahet 4 herë, 4 herë e 4, 16, pastaj 17 minus 16, 1, e ulim 1-shin, 4 e 11 përmbahet 2 herë, 2 herë e 4, 8, pastaj 11 minus 8, 3, dhe në fund e ulim 600, 436 përmbahet 9 herë, 9 herë e 4, 36, mbetja 0. Kjo do të thotë se këtu do të shënojmë numrin 2429. Për sëri, do të bëjmë të njëjtën gjë për të fituar këtë numrin këtu. Pra, tani duhet të pjestojmë 2429 pjestuar me 7. 702 nuk përmbahet, 724 përmbahet 3 herë, 3 herë 7, 21, mandej 24 minus 21, 3 e ulim tani 2-shin, 732 përmbahet 4 herë, 4 herë 7, 28, të do të kemi mbetjen 4 dhe në fund e ulim 9-shin, 729 përmbahet 7 herë, 7 herë 7, 29, mbetja 0. Kjo do të thotë se këtu do të shënojmë numrin 347. Sepse 347 herë 7 bëjnë 2429. Këtu edhe po i përfundojmë komplet ushtrimet që kanë të bëjnë me veprimet me numrat deri në 10.000.